Zonja dhe zotërinj deputetë, Të dashur qytetare dhe qytetarë, Ky Parlament ngjet sot me Parlamentin fals, me Parlamentin kallp të një regjimi, në të cilin një njeri ka marrë çdo pushtet, në të cilin një njeri arrin të bllokojë vendimet e gjykatave dhe të prokurorisë për vjedhje monstruoze ndaj qytetarëve, në të cilin një njeri arrin të ushtrojë një presion të tmerrshëm, të gjithanshëm, banditesk mbi Gjykatën Kushtetuese, mbi të cilin një njeri ka vendosur me vendim të fshehë të gjitha shpenzimet e tij. Kjo praktikë ka ekzistuar vetëm në diktaturën komuniste, kur për Enver Hoxhën, për arsye të sigurisë kombëtare, por jo për Mehmetin, por vetëm për Enverin, shpenzimet ishin në një llogari të veçantë, që përveç Nexhmijes askush nuk i kontrollonte. Ky është Parlamenti, të dashur qytetarë. Ky është Parlamenti që mblidhet në ditët e krizës më të thellë, të akteve më antidemokratike, në një kohë kur një ministre është zbërthyer me të gjithë qenien e saj nga mesazhet, fotot, dokumentet e të tjera e të tjera të gjetura në telefonat e Evis Berberit. Në një kohë që një kryeministër është i kapur në qark si miu në telefonat me mesazhet në telefonat e Evis Berberit. Në një kohë që vërtetohet, vërtetohet se oferta 140 milionë euro për ndërtimin e tunelit të Llogarasë u zëvendësua me ofertën 190 milionë euro të kompanisë turke pas udhëtimit në Ankara të Edi Ramës me atë që quhet “lubi” Balluku. Në një kohë që vërtetohet nga Banka Botërore se 90% e të gjitha fondeve të investimeve, 90% të gjitha fondeve të investimeve vidhen, vidhen, vidhen dhe nuk gjinden. Ju e patë dje, doli nga dera e prokurorisë lubia numër 2. Po kjo lubia numër 2, ta dini ju, më duhet të citoj, se ai është i brendshëm, s'kam si të mos e citoj, Arben Ahmetaj, që thoshte ky ishte kopshti, kjo AKSHI ishte kopshti privat i Edi Ramës. Sepse në fakt, në fakt, në grazhdin e AKSHI-t bënte kërdinë baxhanaku, Fangu. Fangu fitonte me dhjetëra dhjetëra tendera. Se në fakt, në përcaktimin e fituesve të tenderave në AKSH, ishte sipas Geron Meçes, se duhet të citoj emra, edhe vetë zonja Linda. Në fakt, kjo ishte drejtoria e familjes. A e dini ju sa janë thirrur në, në SPAK nga kjo drejtori? 25 vetë. A e, e keni harruar ju fatin e Danielit? A ju kujtohet ju fati i Danielit? Daniel Shima, a ju thotë ndonjë gjë ju? Daniel Shima sapo doli lubia bis, lubia numër 2 nga skapi, shkoi në zyrë dhe e shkarkoi. E shkarkoi dhe pas disa muajsh, pas disa javësh, uniforma me policë e rrethojnë, e grabisin. Fati dhe Zoti i dha atij mundësi të çojë një mesazh, po marrin peng. Dhe banda e Elbasanit tek e cila e çuan, e rrahu gjithë natën, por nuk e vrau sepse do dilte, do mbetej. Ai është në shtëpi. Ai ka 3 muaj, 2 muaj, më falni, që e ka mbyllur dhe nuk del nga dhoma. Nuk del nga dhoma. Danieli i AKSHI-t. E patë ju lubinë bis që si doli. Dhe përballë këtyre skandaleve, këtyre vjedhjeve të paimagjinueshme, përballë shkatërrimit të madh të materies kombëtare, rrënimit të vërtetë të ekonomisë, besoj e morët vesh që u kthyem ku ishim për herë të parë në 32 vite. Ekonomia mbahet nga kontributi i shtetit. Jo nga ekonomia. Ekonomia ekonomia kontribuon. Rritja ekonomike, më fal, mbahet nga kontributi. Ekonomia kontribuon vetëm 49% të rritjes ekonomike. Sepse është në rënie të lirë. Sepse droga dhe vjedhja, vjedhja dhe droga po e shkatërrojnë atë. Dhe tani tani forca e ekzekutivit kundër pezullimit në një kohë kur ajo ajo do t'jua them në fund dhe gjë tjetër, po tani me, me, me këto njëherë. Në një kohë kur ajo duhet të ishte prej kohësh e arrestuar, sepse po prishin provat ditë e natë, sepse po zhdukin dokumentat ditë e natë. Po po, administ, ka administruar 12 miliard euro, nga të cilat absolutisht 10.3 miliard janë zhduk pa gjurmë, pa frut, pa nam e nishan. Ja ku e keni rrugën e Qafë Plloçës. Ja ku i keni veprat. Shkoni rrugën e Ersekës. Shikoni rrugën e e Arbrit. Pra, para të gjitha këtyre, gjykata kushtetuese një diktat të plotë dhe në presion të tmerrshëm, në vend se të hedhë poshtë shqyrtimin, siç hodhi poshtë shqyrtimin e 30 deputetëve, mos harroni, nuk legjitimoi duke shkel kushtetutën, nuk hedh poshtë shqyrtimin e një mase të ligjshme që është e zakonshme në Europë dhe kudo. Tani, se po arrin koha, do të them një gjë unë. Edi Rama, unë kam thënë shumë gjëra për ju, nuk e mohoj, por nuk kam thënë kurrë atë që ka thënë Edi Rama. Ai është, ai dhe jo unë, ka thënë që Partia Socialiste është një bordello. Unë s'e kam thënë kurrë këtë. Edhe s'e kam atë koncept, jua them unë ju, për socialist nuk kam atë koncept unë. Por, për të parë se kush është bordello e vërtet, shkoni tek skapi i partisë dhe shihni dokumentat. Përfundoni, zoti Berisha. T'i shihni ato. Atje do të mësoni se kush është bordello e vërtetë. Kaq kisha.